Pikërisht për këtë çështje do të flasim në vijim, kam në lidhje të drejtë për drejtë kryetarin e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, Xhemal Rexha. Xhemal, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Smrad. Çfarë po ndodh në Kosovë dhe kur mediat janë burime të besueshme të pa verifikuara? Ajo që ka ndodhur në më shumë se 24 orët e fundit në fakt është pa precedent, nuk ndodhte në Kosovë një gjë e tillë, është absolutisht e tmerrshme që një ai nuk ishte hulumtim, nuk ishte shkrim, ishte një artikull, një më shumë si opinion i një media e cila shumë shpejt u mor vesh, pra që është një media që nuk ka respekt në Bosnjë, që ati organizatat për fact-checking e rendisin si median që prodhon më së shumë ti fake news dhe clickbait, dhe që nga një shtet i tërë, pra që u dhiqet nga levizjeve të vendosit, të merret parasysh një shkrim i tillë vetëm se u konvenon agjendave të tyre, është absolutisht e tmerrshme pa pranueshme. Deklarata e ministres Haxhiu super skandaloza, ajo ishte e ftuar nga prokuroria për të folur për diçka krejt tjetër, për iket nga burzit të Kosovës që quan edhe në tragjedinë me Foton Hajrizin, nga deklaratat të saj publike për takime me gjyqtar dhe prokuror, dhe pa pyetur askush, Esmeralda, në atë që sapo e pam, ajo tha unë e dërgova lajmin, tha dhe media është kredibile. Nuk e kishin ide, shumica e njerëzve këtu, duke përfshirë njerëzve të vendosjes, dëgjuan për herë të parë dje për Slobodna Bosnia, për këtë media me emrin Bosnia e Lirë. Se kishin ide, ne nuk i njohim mediat e Bosnes, nuk merrem me Bosnin, ne mund t'i njohim mediat edhe i njohim natyrisht të Shqipërisë edhe të Serbisë sepse kemi punë ta, por nuk merrem me Bosnin. Dhe gjithçka është pjesë e një fushate, Esmeralda, që vazhdon tash 3 vjet e qeverisë Kurti. Fshata të tilla, sulmi ndaj medieve ka pasur në secilin qeveri. Para e çfarë ndodh me qeverinë Kurti është me të vërtetë kjo që t'ju të akuzohen dy media që ne i njohim njerëz që punojnë aty, e dim historinë, periskopi nacionale, që paguhen nga Radio Qigji, është e tmerrshme, është rrezikshme, i vë në rrezik gazetarët që punojnë në këto media. Pra, qeveria e Kosovës vetë vendosja me përhapjen e këtij informacioni të rrem i kanë bërë target gazetarët e këtyre medjave. Dhe kjo në një demokratisë e Kosovës është absolutisht e papranueshme. Po, por jo vetëm Slobodna Bosnia, duket se edhe RTK-ja ka qenë pjesë e përhapjes së këtij lajmi të publikuar nga kjo media. Edhe RTK-ja është një media publike që të paktën duhet t'i konfirmojë në tre burime. Kjo e bën akoma më të rëndë në fakt gjithë situatën që ka ndodhur, sepse dhe ndodhi sepse u transmetuan në edicionet qendrore të lajmeve. Në fakt, ky lajm në RTK ishte në orën 14 gjatë ditës, pra sepse në Slobodna Bosnia kishte dalë mëngjes. Dhe u desht, me që e shojmë pra se sajti i RTK-s nuk lexohet shumë, por lajmet shikohen dhe njerëzit e panë në lajmet qendrore, sepse u lexuan në lajmet qendrore në transmetuesin publik dhe përkundër faktit që një sikurse në Shqipëri edhe këtu televizioni publik nuk është më shikuar, televizionet private shikohen më shumë, megjithatë lajmet qendrore kanë një traditë këtu në orën 19:30 që shikohen atë. Dhe doli ky lajm i cili u lexua duke cituar këtë kuazi medium, dhe pastaj çfarë ndodhi ishte pra që deputetët e vendosjes e përhapën, por në RTK ajo që ndodh është që ne kemi ngritur tash një kohë alarmin që është i politizuar, në fakt ka vendosja e ka marrë në kontroll RTK nëpërmjet bordit të RTK që e ka zgjedhur në kuvendin nëpërmjet dërgimit të njerëzve atje, të cilët do të çojnë përpara idet, planet e partisë politike në pushtet, drejtori për gjithë shumë shkubinave, që e ka një gazetar me dignitet dhe me integritet këtu në Kosovë, u detyrua që të jap dorëheqje para dy javësh, dhe ne edhe ai tha se ishte për shkak të presionit politik, dhe pam në praktik drejtori i televizionit, pra vetëm i televizionit, është një ish aktivist i vendosjes, zoti Rilind Krvalla, i emëruar nga ky bord, ka qenë në gjithë jetën e tij aktivist për krahas publik i lëvizjes vendosje. Dhe është shumë e qartë pra që lajmi është dhënë me porosi në RTK në mënyrë që të vazhdoj fushata kunder medjave të cilat janë kritike nga qeverisë, të cilat i ekspozojnë vendimet, të cilat mund të mos shkojnë në favor të qytetarëve, dhe në fakt në fund të ditës se bëjnë punën e tyre. Kemi kërkuar llogari, kërkojmë llogari nga bordi, bordi ka mbajtur një mbledhje dje, nuk ka marrë asnjë vendim, ka thënë se do ta formojë një komision, që është absolutisht, është shumë e thjeshtë, dihen emrat, dihen njerëzit, kush e ka vënë lajmin, si ka shkuar, dhe shumë e thjeshtë të marrin masa. Ne presim që të mirën masa, sepse ne paguajmë me taksat tona rreth televizionit publik dhe të dalë një sulm i tillë. Presim vetëm pak çaste, sepse duhet kemi një shkputje
në këtë lidhje me Xhemail Rexhën, kryetarin e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, për ta sjellë një herë në vëmendje, debatet të shumta janë shkaktuar në Kosovë nga një shkrim i një medie, një portali bosnjak i Bosnjë-Hercegovinës, ku theksohet se disa portale në Kosovë paguhen nga Vučić dhe Radojčić. Kujtoj, Milan Radojčić është personi i akuzuar përgjegjës për atë çfarë ndodhi në Banjsk të Zveçanit. Natyrisht këto pretendime janë hedhur poshtë, por ajo çfarë ka shkaktuar edhe më shumë polemika në Kosovë është sepse kjo është transmetuar nga televizioni publik i Kosovës, Radio Televizioni i Kosovës, dhe është shpërndar masivisht nga deputet dhe funksionar të lëvizjes vetëvendosje partisë në pushtet në Kosovë, por si që dëgjuam pak më parë, kësaj ka bërë jehon edhe vetë Ministria e Drejtësisë, e cila pas marrjes në pyetje nga Prokuroria Speciale për shkak të disa deklaratave të saj se Serbia po organizon largimet nga buxheti i Kosovës, referuar dhe rastit të Faton Hajrizit, ka thënë se i ka vënë në dispozicion Prokurorisë Speciale edhe këtë informacion. E kam sërish të Xhemailin. Xhemail, mirë, ajo çfarë në fakt është edhe më problematike dhe kjo i shkon edhe për shtatë qeverisë duhet të merret me këta, është një luftë hibride që po ndodh në rajonin e Ballkanit. Dezinformimi, fake news, përpjekje për të krijuar kaos, tension, tension jo vetëm etnik, por edhe mes vendeve. Pra të gjitha këto kanë qenë në raportet e NATO-s, raportet e inteligjencës amerikane. Pra duket se qeveria e Kosovës nuk e shikon fare edhe në këtë prizëm, do shta një lajmë të tilë që kërkon të kryoj edhe një kaos brënda Kosovës. Jo, qeveria e Kosovës e përhapi lajmin, e besoj lajmin, pra edhe fashë është shumë interesante. Esmeralda Zonja Diona Mihali, si që një personaj shumë interesant i vetëvendosjes nga jugu i Shqipërisë, na dha ligjëratë se kush është Sloboda Bosnia. Unë jam i sigurt se ajo nuk e ka idenë kush është Sloboda Bosnia, dhe na tregoj se si në vitet 90 ka pasur punë, ka bërë punë të rëndësishme Sloboda Bosnia. Dhe njëjtë e bëjnë edhe tjerët. Pra, mjafton që të kapin diku që të thonë, dhe prandaj edhe u bë një lloj organizimi, ne besojmë një lloj orkestrimi, që të jepet lajmi nga një media në rajon, që njerëzit ta besojnë, pra, dhe nga një media bosnjake, me cilët ne me etnitetin bosnjak, pra Kosova ka raportit mira, ideja është që armiku është i përbashkët, pra që vakti gjithë shkrimi ishte për litiumin, për në vizitën e Shollcit në Beograd, dhe aty këshu papritmas një paragraf se Vučići dëshiron që ta sundoj gjithë Balkanin, dëshiron të kontroloj, i kontrolar natyrisht të qëndim shumicën e medjave në Serbi, dhe dëshiron të kontroloj mediat edhe në Kosovë dhe në Maltëzi. Por të